titut kryesor të gazetave e ente 11 qershor 2015. Për 12 kategori pensionet, shtesa për mësuesit dhe ushtarakët, zbardhet rrit llogaritja e pensioneve për 12 kategori të punësuarish. Sa përfitojnë mësuesit, ish ushtarakët, inxhinierët dhe minatorët? Vendimi i qeverisë si të shkurtohen vendet e punës në 61 bashki të reja, miratohet VKM për administratën e bashkive dhe komunave që do shkrihen, ikin punonjësit me kontratë. Olta Gixhari puthi lesbike në Teatrin Kombëtar, fotot provokuese gjatë pjesës mbi poezitë erotike të Rita Petros. Pas 8 muajsh gjyq, dhuna në kuvend, gjykata shpajson deputet të PS-s. Drejtori i ri i RTS-s niset emrat në garë. Përplasja me Sinana e Gjokona më drejtove armën. Isa buletini në kullën e ti, Basha Nderi Mitrovicës. Kjosi Velia i ka grind, hapi dosjet që nuk guxon të njëri t'i prekte. Një pjesëmarrje masive në votim me pasoja demokratike. Ta kundrosh Europën pas bregut, ambicia kineze. Gazeta Shekulli, ndoka e Ndreu të pafajshëm, gjykata e lartë fushon çështjen ndaj deputetëve socialistë akuzuar për rrahjen e Strazimirit. Reagojnë ashpër drejtuesit e PD-s, vet Ndreu kërkon falje. Skema e kompensimit dëmshpërblerjen të përmbyturit në Shkodër pas 5 vitesh me rrëzgjidhje pagesa e banorëve të qarkut verior. Përcaktohet një skem për shlyerjen e detyrimeve, ndërsa ekzekutivi do të paguajë faturat e mbetura të energjisë elektrike. Raporti i vëzhguesve, kandidatët premtime pa programe. Shiak, legalizimet, emrat e 400 banorëve që marrin tapitë shtëpive. U bof ndryshimi një ore më parë, 21 qershori, Rama Meta turi i fazës e fundit të fushatës mitingjet për bashkët. Ndihma, familjet e dëshmorëve rritet pagesa. Vlorë abuzuan me kempin 4 mjeke infermierë në pranga, qeveria dëmshpërblim për të ekzekutuarit pa gjyq. Andi Cani, mungesa e shikimit nuk më pengon të realizoj ëndrat. El Said Hysaj, ndesha me gjelat një analizë për ekipin kombëtar. Gazeta Shqiptare, rrëfimi i 70 vjeçarit pse qëllova djalin me 5 plumba, peqin, drama në familje, dëshmia e babait në polici, janë penduar. Ismail Bahja ekzekutoi djalin 33 vjeçar me pistolet, erdhi i dhëruar në shtëpinë dhe na goditi. Tentoi të elmonte bashkëshorten time me fostoksin, u trëmbëm. Kapen me drogë dy rivalet e Aldo Bares, malli erdhi nga Kosova, pranga vllait të Bakita Ullaut, u vran në 2005 nga banda e Lushnjës. Jorgo Goro 24 orë ujë të pishëm për Imarën, qendër turizmi dhe historie. Përse priti 6 muaj gjykata e lartë, Macedonia, Macedonasa që nuk hahet. Të përndjekurit emrat që s'kan marrë asnjë kës dëmshpërblimi. Strazimiri, gjykata e lartë, dy deputetët i dënoi kuvendi. Ardian Turku, shteti po bën presione për të fituar Elbasanin. Përmbytje në Shkodër zerohet kompensimi për 2900 familje. Profesor Petrit Malaj do të kandidojë për drejtor të RTS-s. Pensionistët kërcënojnë do të bojkotojnë 21 qershorin. Gazeta Dita, komplotin ndaj kushtetutës dhe një mesazh i Withersit. Sot të njëjtat institucione ndërkombëtare që heshtën në prill 2008 mbështesin nevojën për ndryshime kushtetuese. Sa serioz janë ata? Çfarë u tha së fundi në Pallatin e Kongreseve për çorbën kushtetuese të para 7 viteve? Kostoja e madhe që mori demokracia shqiptare dhe pse u dorëzuan aso kohë diplomacitë mike? Se ndryshimet janë më urgjente se kur. Ndjesa e Edi Ramës dhe një mesazh i ish ambasadorit Withers nga Portet Atlantikut. Skandal, kryebashkiaku i Vorës ndan për fushat miellin e bllokuar me toksina. Policia e shtetit bllokoi dinë mbrëmje 3 furgona me miell. Tonin Marina e projekti për komunën e Alpeve, malësia e madhe, fushata e kandidatit ASHE. Shiak 396 emrat që marrin legalizimet, lista e plotë e personave që pajisen me certifikata. Vendimi i qeverisë shndodh me punonjësit e ish njësive vendore, VKM-ja me detajet e plota. Cilat vende pune shkurtohen, ku hapen të reja, si do transferohen punonjësit në bashkitë e reja. Ç'bëhet me arkivat dhe dokumentacionin, kontratat dhe pagesat e vjetra. Apo i hapet rrugë skrapit anijeve në Pashaliman? Vendimi në fletoren zyrtare që ligjeron këtë biznes. Gazeta Tema, raporti skandali i ilaçeve prek kupolën e fondit të sigurimeve. Doktor Halimi së shpejti në xhiro me një Harley Davidson dhe një episod nga gjumi me gruan. Ja sa para i detyrohet Beketi shtetit shqiptar. Publicisti kosovar Isa Buletini ka patur qëllime meskine, ka qenë thjesht një mercenar. Edirel nga Merobazë, një disfat që po thellohet nga fushata. Lorenz Vangjeli, Rama e Meta provokim cinik për doktorin. Sokol Balla, debati që meriton Tirana. Qeveria pakt me të përmbyturit e Shkodrës. Antena brenda familjes, deklaratat më të forta politike të ditës. Grekët kanë zgjedhur varfërinë, mos u përzjeni. Gazeta Mapo, shpërblim dhe për veteranët, qeveria hap qesën para zgjedhjeve për Shkodrën. Qeveria vendosi vetëm pak ditë para fushatës që të shkëmbejë energjinë e papaguar në zonën e në Shkodrës me kompensimet e përmbytjeve. Në total do të kompensohen me shuarje detyrimi vlera prej 222 milion lekësh të reja. Përfitojnë 2868 familje, për diferencën palët do të njohin detyrimin njëra tjetrës. Qeveria arriti pagesën për 359 familje të dëshmorëve të Adheut. Gjykata pushon çështjen ndaj ndokës dhe Ndreut, ligjërohet rrahja në kuvend. Basha shpallet qytetar Nderi Mitrovicës. Halim Kosova, Albana Dimitrin do e propozoj për nën kryetare nëse fitoj. Historia e digës fantazën të Kalivacit që kushtoi 48 milion euro. Fytyrat e ndryshme të arrogancës zgjedhore. Sa shpresë u rikthye Turqisë.
Big Brother në këto zgjedhje. Kapet me 1.5 kg heroin grupi që drejtohet nga Taullaj. Ligji për arsimin e lartë gjura e reforma e ndrojtur, por në kaun e drejtë. Rimbursimi i barnave drejtuesit e fondit tentuan të fshehin skandalin 1 milion euro. Shqiptarja.com, rezultatet e maturës dali notat e provimit të gjuhëve të letërsisë, flet drejtoresha e AKP-s, përfundon korrigjimi 46.000 testeve. Ministria e Arsimit si të kontrolloni notën tuaj online. Rama dhe Meta në Kukës e Has, PD në drejtim të paditur. Kandidati që regjistruar i Kulturës do të ankimoj vendimin. Vendimi qeverisë, pensioni invaliditetit, kriteret e reja për caktimin. Ekskluzive historia e dramës së Minush Jeros që xhinosi ysni kapon. Dosja e gjykatës, ja dokumentat e punimeve në hetë që pasuruan Beketin. Intervista në La Repubblica, ja origjina parave të mia nuk e mbyll Agon Channel. Drejt punës Haxhi Almuça si bëhesh veterineri suksesshëm. Gazeta Shqip, shkurtimi në administratën vendore, qeveria miraton vendimin që shkarkon punonjësit me kontratat përkohshme, ndryshimi i strukturës përfundon një muaj pas zgjedhjeve, procedurat që do të ndiqen për funksionet që dalin tepër në komuna dhe njësi bashkiake. Përmbushja e premtimeve, djalli është në detaje, Rilindja ka nevojë për një tjetër opozit, rraja nga deputetet është te kalimi lirisë, jo krim, Isa Buletini kthehet në shtëpi pas një shekulli, falen faturat e dritave për të përmbyturit. Bizneset e Beketit me njerëzit e gruas, kompanitë që dyshohet se pastruan milionat, administrohen nga Vjerri, Vjerra dhe Kunati Shqiptar. Ambasadori Lu thirrje të rinjve mos votoni kriminal. Skandali i barnave i përfshirë edhe fondi shëndetësor. Rivalet e Aldo Bares kapen me 1.5 kg heroin në Durrës. Vendimi i qeverisë rrit pagesën për familjet e dëshmorëve. Debiazi merr pasaportën shqiptare i gatshëm për një kontratë të re. Gazeta Sot, Edi Rama urdhër kandidatit të VAU të DE-s për largimin e Ton Doshit nga fushata, kryeministri është përson tonet kundër deputetit përjashtuar. Rama, kandidatit të PS-s për VAU në DE-s, i e propozuar nga PS, jo nga Toma, Gjokleshi, nuk e kam ftuar unë, erdhi vetë. Rama paralajmëron nga Kuksi shpërbërjen e grupit parlamentar të PD-s, Shqup do mbetet me 12 deputet. Vendimi i qeverisë ja punonjësit e 400 komunave dhe bashkive që humbin vendet e punës pas 21 qershorit, kategoritë që do të jenë pjesë e 61 bashkive të reja. Sherr në kuvend për arsimin e lartë, deputetët akuza UET-s se ka diktuar ligjin e Nikolës, universitetet private përplasen për draftin. Tensione sociale për ligjin Nikola Çili, studentët bllokojnë kuvendin, policia përgjigjet me arrestime. Donald Lu aksion për largimin e politikanëve dhe kandidatëve të inkriminuar, thirrje shqiptarëve për të ndëshkuar me votë. Idrizi kërkon takim me Ramën dhe Metën, paralajmëron se nuk do të mbështesë kandidatët e PS-së dhe LSI-së nëse nuk i garantohet vota. Ruçi paralajmëron deputetët që bojkotuan seancën e kaluar, s'do të jeni në listat e 2017-s. Vendimi rritet me 2000 lekë shpërblimin për familjarët e dëshmorëve të Atdheut. Përmbytjet e 2010-2011 në Shkodër, qeveria shkëmben dëm shpërblimet me borxhet e energjisë, përfitojnë rreth 2900 biznese dhe familje. Tirana Observer, ja çfarë do të ndodhë me punonjësit e njësive vendore që do të shkrihen. Miratohet dëm shpërblimi për ishte përndjekurit politik. Vëllezërit shfaqësojnë babain, ishin të dhëruar në momentin e vrasjes. Dhunuan Strazimirin, gjykata e lartë pushon gjyqin ndaj ndokës së Andreut, nuk ka vepër penale. Qeveria vendos mos u jap dëm shpërblim për të falë faturat e dritave. Ligjëri për universitetet private përfitojnë fonde prej 3 vitesh. Gazeta Telegraf, Lefteri Leshi në netim për zhdukjen e 4.2 milion eurove. Zbardhet padia e plot që PS ka depozituar në prokurorinë dhe kreut të KQZ-s për shpërdorim detyre në bazë të nenit 248 dhe 25 të kodit penal. Si pas akuzës, Lefteri Leshi i ka dhënë para pagim rreth 5 miliard lek një kompanie spanjole, e cila nuk e realizoi tenderin, por lekët nuk i ktheu mbrapsht, ja faksimilet. Flet kolonel Pullum Zaimi, ideatori i politikave ushtarake, analizon situatën ekonomike si dhe braktisjen e veteranëve dhe ushtarakve. Demagogjia e Rilindjes, grabitja e Shqup, spitali ushtarak, akti normativ, lanç dhe kritikat e Ben Plushit. Rama Meta Kuksi do jetë simboli investimeve dhe brenda 2 viteve do hapen 500 vende të reja pune. Bashkia e Tiranës Dr. Alim Kosova prezanton programin për të rinjtë dhe vlerëson socialistët e ndershëm. Avokati i popullit Igjit Totozani apel Ministrisë së Arsimit për andalonin shfrytëzimin e fëmijëve në fushat. Bllokohen në komisariat në Kamzës dy furgona që po shpërndanin thasat me miell në rrethinat e Vorës. Nis hetimi ndaj biznesmenëve që shkelin kodin zgjedhor. Standard, ku i gjen parat? Bojaxhiu i bën veliz inventarin e fushatës, ka shkuar deri tani 2 milion euro, 50.000 në ditë. Kandidati i pavarur deri në fund fushatë Erion Veliz mund kaloj 3 milion euro. Basha, lajmi zi për Shqipërinë, bie marrveshja e dekriminalizimit, ndoka dhe Andreut pafajshëm. Në Ministrinë e Mirëqenies Sociale skandal, një person fiton të gjitha vendet e lira të punës. Prangosen rivalet Aldo Bares në Lushnjë u kapën me heroin, gati bllokimi llogarive të Beketit, brenda javës saktohen përmbaruesit. Editorial, funerali zyrtar i dekriminalizimit, pasohet rrezikshme të opsionit serb për ndarjen e Kosovës. Rama në Kukës, votoni Hasanin për të shpëtuar PD-n, kanë ngelur 30 veta në parlament. Rama Idrizi kriset alianca PD-u, pa garanci për votën, nuk do të mbështesim kandidatë të qeverisë. Gjergji Goro do ta shndrojmë palasën e qendrës të turizmit elitar. Dëm shpërblimi, tallje me shkodranë të përmbytur, qeveria u ha lekët. Rivarosja Isa Buletinit, Rama injoron ceremoninë, nishani e Basha nderojnë erojin. Koha jon, Lu, nuk votove sot, mos u anko nesër.
Rama Meta, kjo është fushata më e bukur, arsyeja është prania e grave dhe vajzave në çdo takim. Numëruesit Çertë e Majta, Idrizi kërcënon Metën dhe Ramën. Nezir Rizvani, projekti im për zhvillimin ekonomik të Matit. Frike dy vdekjeve. Zëri Poplit, Rama dhe Meta në Kukës, program konkret për të luftuar varfërinë dhe papunësinë. Zgjedhjet e 21 qershorit, piknisja e zhvillimit të qytetit. Velia me shoqërinë civile brenda vitit të parë të mandatit, karta e studentit do të jetë funksionale. Objektivi im, punësimi 1200 të rinjve në çdo vit, do të bashkëpunojmë me biznesin. Përmbytjet e Shkodrës në 2010-2011, qeveria jep zgjidhje çështjes së dëmshpërblimeve. 55. Putinizmi i zgjedhjeve. Vendimi i gjykatës së lartë, dënueset e Strazimirit të pafajshëm, drejtësia vendos një tjetër precedent skandaloz. Reagimi i kreut të PD-s Lulzim Basha, Rama vulosi kriminalizimin e pushtetit. Komenti, plaga e drejtësisë dhe shtypja autoritariste. Basha, Rama Meta presion votuesve dhe përpjekje për manipulimin dhe blerjen e votave. I patakësuri i rilindjes në panikun e humbjes në Kukës ndërmjet mercenarëve të hasanizuar. Skandali në Kamës, Jemin Gjana, gjithë si fut testet të zgjidhura në shkolla dhe paguan mbrëmjen e maturës. Isa buletini rikthehet në kull në buletinve. Rilindja demokratike, kruja në këmbë, Basha fitoren e gjej milisjush, votat për antipashën, asnjë vot të inkriminuarve. Skandali, gjykata vdiq, krimi dhe banda në pushtet kapin gjykatën e lartë. 20.000 kërkesa për azil në 5 muaj në vendet e BE-s. Skandali i bandës në Kamës falsifikojnë kartat e identitetit. Gjithë si Ramës shet tezat e provimeve në këmbim të votave. Fundi i 100 viteve vetmi, Isa buletini i pavdekshëm në altarin e Lirisë. Thirrja e SBA-s, ndryshoni sistemin, refuzoni shitjen e votës dhe kriminalët. Opozita në giotinën e regjimit. Eurostat Shqipëria çmimin më të lartë të energjisë në Ballkan. Dokumenti pas gruas edhe vllai Velia i lidhur me mafiozin Xhanashvili. Integrimi, 500 vende të reja pune në 2 vite, Hasan Alilaj punësimi krye prioritet. Ne do t'i japim fund varfërisë në Kukës. Ilir Meta, votojmë Hasan Alilajin për një Kukës të zhvilluar që ecën më shpejt në drejtimin e dur për të ofruar shërbime dhe punësim. Altin Toska, me politikat tona do t'i japim Çerrikut zhvillimin që meriton, një fillim i ri për Kolonjën. Viktor Tushaj do t'investojmë në bujqësi për më shumë mirëqenie. Panorama Sport. Debiazi merr pasaportën, dua të rinovoj me Shqipërinë. Pysaj jam afër Napolit dhe sfidojmë Francën. Lenjani më fundosi kartoni kuq të rena. Partizani pran Gilman Likës qëndron Vila, sulmi fundit për Shkodranin të kuq pa frena në Mercato. Mesfushori Durçak rinovon për një vit, synohet edhe rikthimi i Alikajt. Futbolli në tavolinë, hipset e vrava, zbritset e vrava. Bakaj do kthehem sërish te Tirana, ikën fantazisti zbardhën kushtet e Gilbertos do 90.000 dollar. Marina, Shqipëria e Madhe, serbët Donbasin. Miqësoria, spektakël në Köln, Klinsmann mund Gjermanët. Milan akord me Jackson Martinez, duam edhe Hummelsin.